Me rastin e festimit të 40 vjetorit të themelimit të klubit futbolistik Vardarit të fshatit Forin, gjatë një ceremonie solemne, u inauguruan edhe punimet e realizuara për ndërtimin e stadiumit të klubit futbolistik nga ky fshat. Gjatë këtij eventi festiv, nuk kanë munguar as mirënjohet për ish-lojtarë të klubit, disa prej tyre tashmë të ndjerë, mirënjohet për investitorët dhe kompanitë, të cilët dhanë kontribut për zhvillimin e punimeve. Mirënjohet veçantë është ndarë edhe për deputetin e zonës, Tala Xhaferi, për kontributin e dhënë në realizimin e punimeve. Investimi i ri ka ardhur pasi stadiumi i vjetër nuk i kishte plotësuar kushtet e nevojshme që ka kërkuar Federata e Futbollit të Maqedonisë dhe që klubi futbollistik Vardari të konkurrojë në ligën e tretë perëndimore. Është dashur të ketë hapësirë që i ka kërkuar Federata. Kjo iniciativë filloi ka një vit të gjysmë nga kryesia e klubit KF Vardari, fshatit Forin, për disa arsye. Arsyeja e parë ishte shkaku se dimensionit e fushës sportive nuk përputheshin me standardet. Edhe ishim të detyruar, do të thotë, zgjatja e terenit dhe gjerimi i terenit, njëkohësisht edhe tribunat. Do të thotë që stadiumi i fshatit Forin nuk kishte tribuna, ishte normal i kohës të mëparshme, kurse tash për tash si e shifni vet, ka 5 shkallë, do të thotë parafrësisht deri nimi vet. Mund të ulen deri diku kisha pas të 90% janë të krime momentalisht punët e stadiumi. Por, në të ardhmen, ngelin disa punë për të kri, edhe ajo është një mërëndësi, si që shifni vetë, stadiumi ndimës, ku kemi do projektet, planet tona, po me ndimën e banorve të fshatit dhe gurbeqive, kemi shpresa të ambaroj me datë projekte. Më të kënaqurit ishin futbollistët e ekipit, të cilët thonë se me këto ndërtime, të cilët përveç hapësirës së nevojshme për zhvilluar aktivitete normale sportive, do të ngrisin edhe motivimin e grupit në garat e kampionatit të ligës ku konkurrojnë. Unë si lojtar edhe trener i këtij klubi jam shumë i kënaqur me këtë lloj investimi që është bërë në fshatin Forin. Kjo do t'i shërbejë këtij klubi dhe këtij vendi për zhvillimin dhe avancimin e këtij lloji sporti. Për shkak se pa infrastrukturë të çfarëdo lloji veprimtari apo sporti, zhvillim nuk mund të ketë. Kështu që kjo do jetë një motiv shtesë për rinin dhe për lojtarët e këtij klubi që në të ardhmen të ketë më shumë sukses në këtë ligë apo edhe më lart. Banorët e fshatit Forin po ashtu shprehen shumë të lumtur që pas 40 vjetësh stadiumi ka marrë pamje një hapësirë moderne sportive dhe shpresojnë që ndërtimet të vazhdojnë derisa të plotësohen të gjitha nevojat e klubit. Jam shumë të brikëzum, qëve pas kanë buë dhe normal 55 me 110 e ka pas ka shumë bukure pas kanë buë stadion. Ta shka kushten, kanë kushte të rritë ku dalën. Pa atërë nuk në lishin këtë ndarët të buëm, jo, si mundet të buëni këto futbalin. Kështë sot kanë ndimu ka punë? Ka ndarë, kretë kanë ndimu, kretë mendimin e fshatarve, mendimin e firmave, mendimin e këtë vullnetarve e kam rritë një këtë sukses. Gjem shumë i knatjur edhe shumë krenar, për arsye se kam qenë një ish lojtar i klubit futbolistik të fshatit Forin. Antarët e klubit, fshatarët e fshatit Forin të ardhmen do të kenë rastin edhe mundësinë që të shohin lojra të mira në këtë stadium, për arsye se fshati Forin, klubi futbolistik Vardar, ka shumë tradita të mëdha dhe është një ndër ekipet e formuara shumë herët para 20 vitesh që ka dhënë kontribut në zhvillimin e sportit të fshatit Forin, në zhvillimin e sportit në komunën e Gostivarit edhe më gjerë. Për ndërtimin e stadiumit mjetet janë grumbulluar nga vetë fshatarët dhe mërgjimtarët e Forinës. Për të plotësuar dhe më shumë këtë ceremoni solemne, organizatorët realizuan një ndeshje miqësore me klubin futbollistik Arsimi nga Çegrani.